E ndërtuar vetëm para pak vitesh, autostrada Fier-Lushnjë është dëmtuar totalisht në disa prej segmenteve të saj, ndërkohë që e vetmja urë mbi rreth rrotullimin e Kolonjës ka krijuar shkëputje. Me 10 aksidente janë shënuar si pasojë zhvendosjes prej 10 cm të urës, e cila është bërë edhe shkak që shumë automjete të dalin nga rruga dhe të përfundojnë në kanal. Drejtuesit e automjeteve shprehen se jeta e tyre, por edhe e pasagjerëve është e rrezikuar pasi askush nuk po i kushton vëmendjen e durr këtij fakti në pamje të parë që mund të sjellë pasuje fatale. Po, normale që kemi probleme. Se është amortizimi gjërat. Kjo, kështu ka qenë tërkohën. Shikoj, edhe ndër në krahat më tan kështu ka qenë. Fakt është pak problem vetëm nëse jemi në shpici. Shkakton shumë aksidente, shkakton shumë, sidomos një pjesë para që ka lvizur ura komplet. Kjo pjesa këtu është kryesorja që ka problemet më të mëdha. Këtu e kemi probleme kthesa tonë. E kemi probleme se nuk ka sinjalistika fare këtu. Ja problem aksidente, e vun ai aksidente, ai son aksident. Der tani shi këtu na ka rrugë zoti. Inshallah u rregullofshin do punën se. Ne jemi pak kënaqur. Shumë probleme kemi. Shumë probleme kemi. Një njeri, një shofer që se një rrugën e këput makinën. Ne taksat i paguajmë, jemi taksa paguës. Kjo u riparua njëherë, e bën sa për të shkuar adhëm, prap ka bërë ulje. Numri i automjeteve të cilët qarkullojnë në këtë autostradë është tepër i lartë, pasi është e vetmja rrugë që lidh jugun e Shqipërisë me kryeqytetin dhe pjesën tjetër të vendit. Pavarësisht rëndësisë që ka ky aks rrugor, problemet aty janë të shumta në pjesën më të madhe të autostradës, duket qartë mungesa e bordurave dhe mbrojtësve anësore të saj, të cilët janë shkëputur edhe si rezultant i aksidenteve rrugore. Ndodhur në të tilla kushte, ndërhyrja për rregullimin e shkëputjes së urës në rreth rrotullimin e Kolonjës duhet të jetë shpejt, duke i paraprirë ndonjë tragjedi të mundshme për të cilën alarmi është dhënë në kohën e duhur.